Ndishtë një njëz nga u rikëthemi me të tjera informacione. Pesë aksidente rrugore janë shënuar këtë të martë në aksin rrugor po gradetës për rejnjas. Lagështira në rrugë e shpecia e lartë kanë bërë që mbi 6 automjetet të përplasen, dërkohë që një tjetër problem është edhe vaj në rrugë. Mirë, për të mësuar më gjërësisht në mbi këto aksidente, pesë brënda një dite do të kemë në një lidet të drejt për drejt korespondentin e Juri News, Gjensil Shkëmbi. Gjensil të përshëndes janë zbardhur tashmë rëthanat dhe arsyet që kanë quar në pesë aksidente brënda një dite. Pesë aksidente brënda dy orës i lirë për të të korijuar, një, një numër shumë i lartë i aksidenteve në rrugën nacionale Pogradec Sprejnjas. Pesë aksidente për të specifikuar në Piosk pogradecit janë përplasur plasur 2 mjetë. Në qafën e thanës një kamion ka dal nga rruga, në avëci të qafë thanës në momentin kur në gjitesh drejtë qafë thanës, se 2 mjetë janë përplasur me njëra tjetërën, në afërsi të Prenjasit, pashkuar drejtë qëtë i të prejnjasit, në afërsi të ti një kamion e një auto janë për me njëri tjetërin, ndërko që një kamion e një makin për sëri në piskupat të pogradecë duke shaktuar edhe tre të plagosur edhe se në gjendje të lehtë pasi më shumë ka patur dëme materiale se sa të dëmtuar në këto aksidente janë këto 5 aksidente të shënuara vetëm brënda dy orës në aksin nacional pogradec prejnjas deri në këto momente mendojt se shkaktarët ka qënë lagështira në rrugë, rrug mendojt këtë qënë në shpejtësia e lartë të dërtuzve të automedeve por ajo që është më rëndësishmja, më flagrantja, më absurdja që jemi duke përjetuar, jo vetëm sot, por po thuaj se gjatë gjithë vitit edhe vitet e kaluar në fakt, edhe pse është ngritur një problem të jeti madhë vetëm në emisione, por edhe vetë banorët e asaj zone, por qofte dhe të rejtuisi automiteve, e ka ngritur si problem, është vaj në rrugë. Jam pikërisht drejtuesit e karotreceve, ata cilët dyshohen jo vetëm nga drejtuesit e automjeteve por edhe nga policia hera herës se pikërisht e edhin vaj në rrugë kryesisht në në aksin e Qafthanës, është një rrugë në fakt e cila është me shumë kthesa ku pothuajse është e pamundur për të bërë ndalesa për të ndaluar, për stopuar makinën, për të kontrolluar atë sepse edhe karaxhata në fakt nuk e lejon atë, është një rrugë e cila të, të nuk, nuk ta jep këtë lloj mundësie, e absolutisht që drejtuesi i mitit e ka të pamundur për të ndaluar makinën, i duhet të vazhdojë rrugën, por i duhet të haset me vaj në rrugë, një vaj cili dyshohet që të hidhet mm -hmm. hera erës nga drejtuesit e karo në këtë lojforme që drejtuesit e mm -hmm. autometeve të shkaktojnë aksidente, si që ka ndodhur ditë në sotme, e më pas të lajmërojnë karo të receve në këtë lojforme, për kërish drejtuesit e karo të fitojnë dhe, dhe të përfitojnë në financiarisht dhe edhe pse një rast i përsëritur, nuk është vetëm rasti i sotëm, Char, por herë herës emisionet të tëra, jo vetëm në Euro News, por po thuaj se në gjdo televizion, po më thuaj. Po, banorët raportojnë, konstatojnë se derdja e vajt bëhet nga karolatretët, nuk e di, ka pasur një raport, ka pasur një jetim nga anaj policisë sot, a ka njësur një jetim për një gjarje tila, duke qënë se gjitha janë zhvilluar brënda një segmenti rrugora, për jo? Këtë isha duke thënë, në fakt banorët e asaj zone, edhe pse nuk janë të shumë në numër pasi është një zonë një jo e banuar, është një zonë në fakt ku nuk ka shtëpi, i mund tjenë dy apo tre otele në avërsi të qafë thanës, në doganën e qafë thanës dhe mund tjetë edhe një karburant aty, por ajo që ka mund themi është se drejtuesit e autometeve era, erës kanë telefonuar policinë e prejnjasit, pasi zona e qafë thanës në zbritje i përket policisë e prejnjasit e cila ës Elbasanit, ku edhe pse ky është një rast i përsëritur, ende policia e Elbasanit nuk ka nisur asnjë hetim ditën e sotme në fakt nga burimet e Euronews Albania, por edhe nga ato çka vet thon drejtuesit automjeteve të cilët kanë kryer aksidentet ditën e sotme, ata shprehen se makinat e tyre nuk i kanë mundur të kontrollojnë për shkak se ato kanë rëshqitur. E në fakt kjo është e njëjta fjalie e përsëritur hera e erës, ndaj në fakt duhet shërbej jo vetëm fjala e tyre, por edhe kjo lidhet drejt për Euronews Albania për një apel për policinë e prenjësit, por edhe drejtorinë vendore policisë së Elbasanit për të marrë masa, sepse bëhet fjalla jo vetëm për uh, automitet të përplasura, për dëme materiale, po bëhet fjalla për jetë njerëzit që sot në fakt që, bë, që gjithu thtojnë aty. është një segment i frikshëm, është një segment në fakt i cili një gjallë frik, jo vetëm për shkak të kthesave të forta, jo vetëm për shkak të lagështires rukë, në rrug, jo vetëm për shkak të mirëmbajtjes e cila era era erës mungon, po për shkak edhe të pikërish të drejtuesve të karotrezve të cilët dushojt se hedhin vaj në rrug që më pas të përfitojnë edhe financiarisht. Për të përgjyur konkretisht për desende, mm -hmm kryesia e Elbasanit dhe ajo e prejnjasit, si që si për përmënda ende nuk kanë dërmar as një loj jetimi, por pritë në fakt, sepse uh, zëj mi vëqishëm ka qenë kuj medias këtë vit, ndaj edhe shumë kërkesa kanë shkuar drejt dërdojit për gjithëshëm të policisë në Tiran, Muhammed Rumbullak, u e pritë në fakt që të nisin jetimet, por dhe në këto momente që në flasim bashk, Cajt. as një jetim nuk ka nisur. Po, gjensile edhe dishkat fundit, më the vetëm dëme materiale të lënduar let, besoj janë një ashtë të Ndërko, rruga në, në këto momente që flasim, është Në këto momenti që të flasim, Juro Njëzë Ulvinja disponon e dhe pamet, nuk e di se ofse mundet, është një video në fakt ku duke qartë nga zjarëfiksja, e cila bën pastrimin e rrugës. Mm -hmm. Hera erës në fakt i shojmë zjarëfiksjet kur bën pastrimin e vëndeve të njëjarjeve, kur ka aksenet të rënda dhe duhet pastruar rruga, por dit nësot me është e dryshe, sepse zjarëfiksja ka shkuar për të pastruar vajn e hedhur, i cili dyshojt, sepse nuk është një vaj i cili është ndërtimin e rrugës. Drejtoria policia e qarkullimit në fakt apelon për kujdes të shtuar nga ndaj drejtuesve të mjeteve, sidomos në atë aks rrugor për për uljen e shpejtësisë për kujdes të të shtuar e normalisht është një aks i rëndësishëm, rruga momentalisht është e hapur, por duhet një kujdes i shtuar nga drejtuesit e automjeteve për të mos rënë pre pikërisht e këtyre aksidenteve të cilat në fakt era erës kanë qenë edhe fatale, ka patur edhe dhomë vjetë por fatmirësisht ditën e sotme bëhet fjala vetëm për dëm materiale dhe tret plagosur lekë të cilët janë njëri në librash të dy tjerë në spitalin e pokrat e cit. falenderoj për informacionet, urej pun të barë.